Presidenti Trump I bën thirrje përsëri ligjvënësve të miratojnë ligje për të forcuar kontrollin ndaj armëve. Nënsekretari I OKB-s për çështje humanitare I kërkon Këshillit të Sigurimit një armpushim 30 ditor në të gjithë Sirinë. Presidenti rus Vladimir Putin njofton se ushtria ruse ka bërë prova me disa lloje të reja armësh bërthamore. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Pas zhvillimeve kryesore në Shtetet e Bashkuara, në këtë emision mund të ndiqni disa njoftime nga rajoni. Nga Shqipëria sot ka një tjetër lajm për implikimin e shtetasve të saj me drogën, një operacion I policisë në Itali çoi në arrestimin e të paktën 25 personave, me së cilëve 3 shqiptar, të dyshuar për importimin nga Shqipëria të rreth 5 ton marijuanës. Presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker I bën thirrje vendeve të Ballkanit Perëndimor që të mbyllin të gjitha konfliktet territoriale dhe të tregojnë besueshmëri në luftën kundër korrupsionit. Një kronik nga Washingtoni, pjesëmarrësit në një diskutim të organizuar nga Komisioni I Dhomës së Përfaqësuesve për Demokraci dhe Partneritet, thanë se pavarësisht përparimit, Kosova vazhdon të ndeshet me sfida si korrupsioni, sundimi I ligjit dhe procesi I ngadaltë I integrimit në Bashkimin Evropian. Presidenti Donald Trump I bëri përsëri thirrje ligjvënësve të miratojnë ligje për të forcuar kontrollin ndaj armëve, për të parandaluar dhunën me armëzjarre në shkolla, 2 javë pas incidentit në një shkollë të Floridës, ku mbetën të vrarë 17 nxënës dhe mësues. Përmes një tweeti, presidenti Trump komentoi përsëri sot për çështjen e armëve, një ditë pas takimit në Shtëpinë e Bardhë me një numër ligjvënësish për këtë çështje delikate për amerikanët. Nga takimi dypartijak në Shtëpinë e Bardhë për sigurinë në shkolla dolën shumë ide, disa të mira dhe disa jo. U diskutua shumë për kontrollet biografike për personat që kanë armë. Zonat pa armë dihet që janë një objektiv për vrasësit. Pas kaq shumë diskutimesh për vite me radhë për këtë çështje duhet të kemi një ligj, por duhet respektuar amendamenti I dytë I Kushtetutës amerikane, shkruante presidenti. Në takimin e dieshëm në Shtëpinë e Bardhë, presidenti Trump I akuzoi ligjvënësit se kanë frikë nga shoqata kombëtare e armëve, një organizatë e fuqishme që zhvillon lobizëm për armët. Presidenti Trump tha se do ta mendonte seriozisht propozimin për të rritur nga 18 vjeç në 21 vjeç moshën për blerjen e armëve të tipit AR-15 që u përdor në tragjedinë në shkollën Parkland të Floridës. Drejtoria e komunikimit e Shtëpisë së Bardhë Hope Hicks, një nga njerëzit më të besuar të presidentit Donald Trump që përpara zgjedhjes së tij, dha dorëheqjen. Ndërkohë gazeta The New York Times njofton se dhëndri I presidentit Trump, Jared Kushner, ka patur takime në Shtëpinë e Bardhë me kompani që më vonë I dhanë firmave të familjes së tij miliona dollar kredi. Zonja Hope Hicks e njoftoi dorëheqjen të mërkurën, një ditë pasi nuk pranoi të përgjigjej pyetjeve të shumta të një komisioni të Dhomës së Përfaqësuesve për zbulimin që po heton mbi ndërhyrjen ruse në zgjedhjet presidenciale amerikane të 2016-s. Adam Schiff, ligjvënës I Kalifornisë dhe demokrati kryesor në komisionin për zbulimin, tha se si pasojë nevojitet një urdhër që ta detyrojë zonjën Hicks të paraqesë komisionit dokumentet që I kërkohen. Burimet thonë se zonja Hicks ishte nervoze dhe tronditur nga pyetjet e shumta dhe të vështira që u bën gjatë gjithë ditës nga anëtarët e komisionit. Nuk është e qartë nëse ky ishte ndër faktorët që ndikuan në vendimin e saj për të dhënë dorëheqjen. Presidenti Trump e vlerësoi kontributin e zonjës Hicks. Ajo është zyrtarja e 5 të Shtëpisë së Bardhë që shërben si drejtore e komunikimit në 14 muaj. Zonja Hicks pritet të qëndrojë në detyrë edhe disa javë. Ndërkohë gazeta New York Times njofton se dhëndri I presidentit Trump, Jared Kushner, ka patur takime në Shtëpinë e Bardhë me kompani që më vonë I kanë dhënë firmave të familjes së tij miliona dollar kredi për prona detyre të patundshme. Një zëdhënës I kompanive të familjes Kushner I tha rrjetit e ABC News se prej 33 vjetësh këto firma kanë realizuar transaksione me të gjithë huadhënësit e mëdhenj dhe se njoftime të tilla përpiqen të sajojnë lidhje që nuk ekzistojnë. Por pyetja që bëjnë kritikët është se pse zoti Kushner është takuar me këto firma huadhënëse në mjediset e Shtëpisë së Bardhë, nëse kjo është e vërtetë. Presidenti Trump thotë se dhëndri I tij po trajtohet në mënyrë të padrejtë. Nëse shumë prej jush nuk e dini, tha presidenti, ai nuk merr pagë.
Sipas gazetës New York Times, kompania Apollo u ka dhënë firmave të familjes Kushner $148 milion kredi për të ndihmuar të rifinancojnë borxhin për një kull në Chicago. Po sipas kësaj gazete, Citigroup u ka dhënë kompanive të familjes Kushner dhe një firme partnere hua prej $325 milion për të financuar ndërtesa zyrash në Brooklyn të New Yorkut. Në një fjalim që mbajti sot para ligjvënësve të vendit të tij, presidenti rus Vladimir Putin njoftoi se ushtria ruse ka zhvilluar prova me disa lloje të reja armësh bërthamore. Ai tha se ndërtohesh edhe një raketë e re me rreze të pakufizuar, e cila nuk mund të interceptohet nga asnjë sistem i mbrojtjes kundër raketave. Zoti Putin I bëri komente në një fjalim përpara ligjvënësve rus pak ditë përpara zgjedhjeve të 18 marsit. Ai tashmë është në mandatin e tij të tretë si presidenti i Rusisë dhe pritet të vazhdojë edhe për një mandat 6 vjeçar. Krahas raketave të lëshuara nga anijet, zoti Putin tha se Rusia ka testuar edhe një raketë të re balistike ndërkontinentale të mbiquetur Sarmat me rreze të gjatë veprimi dhe me një numër më të madh mbushjesh bërthamore se të tjerat. Sarmat это очень грозное оружие. Sarmat është një armë tepër e fuqishme. Për shkak të veçorive të saj, asnjë nga sistemet antibalistike, madje as edhe ato të së ardhmes, nuk mundën ta pengojnë. Перспективная система ПРО ему не помеха. Ndër të tjera, udhëheqësi rus premtoi të përgjysmojë varfërinë në Rusi gjatë mandatit të tij të ardhshëm, si dhe theksoi nevojën për avancime teknologjike për të nxitur zhvillimin. Ndër prioritetet e tjera ai përmendi përmirësimin e sistemit të kujdesit shëndetësor dhe infrastrukturën. Nën sekretari I Kombeve të Bashkuar për çështjet humanitare I bëri thirrje Këshillit të Sigurimit të vendosë një armpushim 30 ditor në të gjithë Sirinë. Deri tani armpushimi nuk është zbatuar. Gati një javë më parë, Këshilli I Sigurimit miratoi një zëri, një rezolut, ku kërkohej ndalimi për një muaj të gjitha aktiviteteve luftarake për të bërë të mundur shpërndarjen e ndihmave dhe evakuimin e të plagosurve dhe të sëmurve rënd, në veçanti nga qyteti Guta, që është nën kontrollin e rebelëve. Zoti Lokok tha se OKB-ja dhe organizatat partnere po qëndrojnë të gatshme me kamion të ngarkuar me ndihma dhe me plane evakuimi për të vepruar sapo të pushtojnë luftimet dhe të lejohet hyrja në Siri. Grupet kryesore të armatosura në qytetin Guta I drejtuan të martë një letër Këshillit të Sigurimit, ku deklarojnë gatishmërinë që t'i përmbahen armpushimit dhe se garantojnë mbrojtje për autokolonat e ndihmave në zonat e tyre. Në Itali, një operacion I policisë çoi në arrestimin e të paktën 25 personave, mes të cilëve edhe 3 shqiptar, të cilët dyshohet se kanë importuar nga Shqipëria të paktën 5 tonë marijuanë. Operacioni u shtri në disa qytete të Italisë. Mes të arrestuarve pati edhe drejtues të familjeve të lidhura me ndragetan. Sasitë e mëdha të marijuanës që grupet italiane kishin mundur të fusnin në territorin e tyre I përkasin periudhës së vjeshtës së vitit 2016. Një pjesë e mirë e drogës ishte sekuestruar nga autoritetet italiane në periudha të ndryshme. Ndërkohë në Shqipëri policia njoftoi goditjen e një grupi në Sarand, I cili dyshohet se transportonte marijuanë drejt Greqisë. Të paktën 12 persona u arrestuan, ndërsa 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Një ditë më parë në Durrës, autoritetet shqiptare zbuluan 614 kg kokainë me një vlerë rreth 180 milion euro, sasia më e madhe e kapur ndonjëherë. Droga vinte nga Kolumbia me një anije që transportonte banane dhe ishte fshehur në një kontenier me fund të 2 fisht. 2 persona u arrestuan, ndërsa pronari I firmës që kishte porositur ngarkesën me banane është në kërkim. Hetimet për këtë rast vazhdojnë dhe mbetet për të parë nëse do të arrihet të zbulohen ata që qëndrojnë pas këtij trafiku me përmasa të mëdha. Presidenti I Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker, u bëri thirrje vendeve të Ballkanit Perëndimor që të mbyllin të gjitha konfliktet territoriale dhe të tregojnë besueshmëri në luftën kundër korrupsionit, si hapa drejt integrimit të tyre në Bashkimin Evropian. Ai bëri këto komente pas një takimi me udhëheqësit e 6 vendeve të rajonit në Sofje të Bullgarisë, në përmbyllje të vizitës së tij në vendet e Ballkanit Perëndimor. Mollësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker tha të njëjtën se Bashkimi Evropian është I hapur për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, por jo pa u zgjidhur të gjitha çështjet e hapura ndërmjet këtyre vendeve. Ai bëri këto komente në Sofje të Bullgarisë në një takim në të cilin morën pjesë edhe udhëheqësit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor.
Zoti Juncker tha se asnjë vend nuk i përmbush të gjitha kriteret për të integruar në Bashkimin Evropian, megjithse sipas tij është shënuar përparim shumë i madh në këto vende. Dua të them, ashtu siç ju kam thënë të gjithë miqve që po qëndrojnë prapa meje, se të gjitha vendet që duan të integrohen në Bashkimin Evropian do të duhet t'u japin fund të gjitha konflikteve territoriale dypalçe që janë ende të pranishme, tha zoti Juncker, duke nënvizuar se asnjë vend nuk do të mund të integrohet në Bashkimin Evropian pa i plotësuar të gjitha kriteret. Zoti Juncker gjatë javës vizitoi rajonin dhe në Beograd e Prishtinë rrethëksoi se duhet një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, sikush për integrimin e tyre. Të dyja palët pritet të vazhdojnë bisedimet rreth një marrëveshje të tillë mbase gjatë këtij muaji. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan edhe sot në Sofje në një takim jo formal për të diskutuar këtë çështje. Përveç zgjidhjes së konflikteve, vendeve të rajonit u kërkohen edhe reforma të brendshme. Dua të përsëris se kemi nevojë të shohim besueshmëri në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila është një sëmundje që po ndan shoqërinë në gjysmë, tha zoti Juncker. Në fillim të muajit shkurt, Komisioni Evropian shpalosi strategjinë për zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor, që është një nga zhvillimet e rëndësishme për rajonin gjatë këtij viti. Në muajin prill, Komisioni Evropian do të publikojë raportin e përparimit të këtyre vendeve, ndërsa në muajin maj në Sofje pritet të mbahet takimi i lartë të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Strategjia e zgjerimit do të diskutohet më pas në qershor në takimin e lartë të Bashkimit Evropian, ndërsa në korrik në Londër do të mbahet takimi i radhës i vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Por në Kosovë për një muaj janë paraqitur rreth 80 kërkesa për të hyrë në procesin e verifikimit të statusit të personave të mbijetuar të përdhunimeve gjatë luftës. Autoritetet thonë se procesi po ecën ngadalë, por i sigurt, dhe ka hapur mundësinë për zbulimin e rasteve të panjohura deri tani të prekurve nga kjo formë e krimit të luftës. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Më pas shkurt të këtij viti, autoritetet në Kosovë hapën procesin e verifikimit të statusit të personave të mbijetuar të përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë. Brenda një muaji, rreth 80 persona kanë paraqitur kërkesat e tyre. Kryetarja e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e këtij statusi Minire Begaj thotë se në ditët e para kishte shumë ngurim. Ne kemi filluar edhe me seanca, me shqyrtim të aplikacioneve, jemi në rrugë të mbarë, po konsiderojmë që ka një vullnet mirë të shtuar përkundër faktit që kemi disa telashe, ndoshta qoftë edhe të dokumentimi, qoftë edhe të disa prova, po megjithatë na brenda mundësive institucionale, ne po mundohemi që edhe ato çështje prova, çfarëdo që kanë evidentuar në ato aplikacione, gjejmë një zgjidhje dhe sa më mirë ne të bim deri te njohja e statusit të kësaj kategorie. Sipas zonjës Begaj, në javën e parë të marsit priten edhe verifikimet e para në kuadër të procesit që pritet të zgjas 5 vjet. Por ne konsiderojmë, meqense është afat 5 vjeçar, gradualisht ka marrë gjendja ndoshta që ka mu vedisu edhe komplet opinioni, kanë mu vedisu gjithat atjera ose familjarët, çfarë do qofshin ato pengesa që mund t'i keni, dhe gradualisht ka marrë deri në një gjendje, në një situatë që kanë marrë palë pa një hezitim për me aplikuar me fitu këtë drejtë. Feride Rushiti, drejtoreshe ekzekutive e Qendrës për rehabilitimin e viktimave të torturës, thotë se procesi është i ngadalshëm për shkak të ndjeshmërisë së rasteve. Është një proces në vete se si mund trajtohet ky fenomen edhe kjo e kaluar dhimbshme e tyre edhe në familje, dhe sa familja është përkrahase për ta ndihmuar personin për ta marrë vendimin. Pastaj vazhdon procedura tjetër ku ata mund të jenë pjesë e trajtimit për faktin se gjatë procesit të ndarjes së ngjarjes traumatike, realisht persona që 18 vite me radhë nuk e kanë ndarë ngjarjen traumatike, kanë shpërthime emocionale të ndryshme, qofshin ato fizike, emocionale, psikologjike, prandaj nuk preferohet që në kontaktin e parë mu fut një person direkt te rrëfimi i ngjarjes traumatike. Megjithatë, sipas zonjës Rushiti, hapja e procesit ka hapur mundësinë për zbulimin e rasteve të panjohura e të fshehura deri tash të prekurve nga kjo formë e krimit të luftës. Mund të them se në organizatë tonë dikon rreth 30 raste të reja paraqit dhe ka interesime pa numërta. Për çdo ditë na shkruajnë jo vetëm nga Kosova, po edhe nga Kanadaja, nga Suedia, nga Gjermania, nga rajoni për të marrë informacione. Edhe na jemi shumë sigurt, domethënë që fillimisht familjarë ju vijnë individëve që janë aplikues, po edhe familja që po interesohet, ju vijnë për të marrë ato informacione, për të analizuar në familje, më pastaj për ta marrë vendimin për të aplikuar.
Ndonë se qysh në mars të vitit 2014, Parlamenti Kosovës kishte miratuar ndryshimet e nevojshme ligjore për njohjen e statusit të të mbjetuarve të dhunës seksuale, ky status u njoh nga Komisioni Qeveritar tek në fund të vitit 2017, kur edhe u caktua një pension prej 230 eurosh. Askush nuk e di numrin e sakt, por besohet se mijëra ishin viktima të përdhunimeve nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë. Thuhet se numri i tyre mund të jetë rreth 20.000, por numri i sakt mbase nuk do të mësohet kurrë dhe rrëfimet rreth tyre derivonishin shumë të pakta për shkak të frikës nga stigmatizimi. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Pavarësisht përparimit që ka bërë në 10 vitet e fundit si vend i pavarur, Kosova vazhdon të ndeshet me sfida si korrupsioni, sundimi i ligjit dhe procesi i ngadaltë të integrimit në Bashkimin Evropian. Në një diskutim të organizuar dje në Washington nga Komisioni i Dhomës së Përfaqësuesve për Demokraci dhe Partneritet, me rastin e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, pjesëmarrësit theksuan se duhet një angazhim më i madh i udhëheqësve të Kosovës në trajtimin e këtyre sfidave. Kolegu Festim Gashi sjell hollësitë. Në 10 vitet e saj si vendi pavarur, Kosova ka bërë arritje të mëdha në ndërtimin dhe forcimin e institucioneve të reja. Komisioni i Dhomës së Përfaqësuesve për Demokraci dhe Partneritet në bashkëpunim me Institutin Kombëtar Demokratik dhe Institutin Ndërkombëtar Republikan ka ndihmuar parlamentin dhe institucionet të tjera të Kosovës me trajnime dhe ekspertizë. Ligjvënësi David Price, i angazhuar në këto përpjekje në 10 vitet e fundit, tha se pavarësisht përparimeve, Kosova ende përballet me shumë sfida. Paying attention to the values of democracy, making sure that minorities are not Kosova duhet i kushtoj vëmendje vlerave të demokracisë, duhet të sigurohet që pakicat të mos shtypen, që të ketë shtyp të lirë, zgjedhje të lira dhe të drejta. Dhe natyrisht Kosova duhet punojë për integrimin e zonave ku jetojnë serbët, për integrimin e tyre në parlament dhe për unifikimin e vendit. Ish ligjvënësi Earl Pomeroy tha se vendet e tjera po ndjekin nga afër proceset politike në Kosovë dhe duan të shohin më shumë përparim në të gjitha fushat. Ndërsa ne i hedhim sy drejt një integrimi më të madh të Kosovës në Evropë, sundimi i ligjit dhe antikorrupsioni do të jenë çështjet që do të ndiqen me kujdes nga të tjerët. Ligjvënësi David Price është dakord se Kosova ka probleme me korrupsionin dhe sundimin e ligjit, por shtoi se vendi do të vazhdojë të ndeshet edhe me problemin e ekstremizmit të dhunshëm dhe ndikimin rus. Much more effectively to head off Russian interference. Unë mendoj se Shtetet e Bashkuara duhet të jenë më efektive në angazhimin e tyre kundër përpjekjes ruse për të ndërhyrë në çështjet e vendeve të Evropës qendrore dhe lindore. Washingtoni duhet të ndihmojë më shumë në këtë fushë vendet si Kosova, Maqedonia, Moldavia, Ukraina dhe të tjera. Like Kosovo and Macedonia and Moldova and Ukraine and all the rest. Maybe this organization want to make sure they have their own future. Ndërsa ish senatori republikan Mark Kirk, ish pilot që mori pjesë në bombardimin e Serbisë nga NATO në vitin 1999, tha se udhëheqësit e Kosovës duhet të jenë më të organizuar dhe të punojnë më shumë për të ardhmen e vendit e tyre. Në diskutimin për nder të 10 vjetorit të pavarësisë foli edhe ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku, e cila tha se shpreson që angazhimi i ligjvënësve amerikan për të ndihmuar parlamentin e Kosovës do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Shpresoj që në 10 vjeçarin e ardhshëm, ky bashkëpunim, përkatësisht bashkëpunimin mes Kongresit dhe Parlamentit, të zhvendoset nga ai i asistencës në atë të partneritetit rreth objektivave dhe qëllimeve të përbashkëta që kemi. Ligjvënësit thanë se Kosova duhet të forcojë institucionet dhe të jetë më aktive në proceset integruese, pasi vendi nuk ka një alternativë më të mirë. Për Zërin e Amerikës, Festim Gashi, Washington. Në Shkup u mbajt sot një konferencë lidhur me sundimin e ligjit dhe arritjen e një konsensusi më të gjerë shoqëror për çështjet që lidhen me procesin e integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Ekspertët e huaj dhe të vendit shprehen shqetësime lidhur me pavarësinë e gjyqësorit dhe shkallën e lartë të korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Nga Shkupi njofton korespondenti ynë Isak Ramadani. Konventa kombëtare për Bashkimin Evropian në Maqedoni mbështetet në modelin e Slovakisë dhe si projekt 2 vjeçar ndihmohet nga Agjencia Amerikane USAID, Agjencia Slovak Aid dhe shoqata e organizata të tjera.
Ajo paraqet një forum të vazhdueshëm për arritjen e një konsensusi më të gjerë shoqëror për çështjet që ndërlidhen me procesin e integrimit të Maqedonisë në BE. Ekspertë të çështjeve ligjore, zyrtarë shtetëror, diplomatë e pjesëtarë të shoqërisë civile po diskutojnë mbi reformat që duhet t'i realizojë Maqedonia për t'u bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Mirjana Lazarova Trajkovska foli për përvojën dhe praktikat e gjykatës për të drejtat e njeriut në Strasburg, ku ka qenë antare para pak vitesh. Ajo thotë se rruga e Maqedonisë për në Bashkimin Evropian kalon nëpër Strasburg, përkatësisht respektimi i të drejtave të njeriut në radhë të parë duhet të paraprijë reformave ligjore. Nuk ka sundim të ligjit pagjyqësor të pavarur dhe gjykatës të paanshëm, thekson ajo. Nezavisno sudstvo oslobodeno. Duhet një gjyqësor i pavarur i çliruar nga të gjitha kurthet e politikës dhe trysnive, pavarësisht se prej nga vijnë, tha ekspertja. Na mobilizacija na stručната javnost. Kryetari i Parlamentit Maqedonisë, Talat Xhaferi, tha se përmes konventave si kjo e sotmja mobilizohet rrethi ekspertëve për rritjen e kapaciteteve ndërvepruese të shoqërisë përmes dialogut për çështje etike në frymën e legjislativës dhe praktikave evropiane. Aleksandar Duleba, drejtori i shoqatës për politikë të jashtme të Slovakisë, tha se integrimi evropian nuk duhet kuptuar si synim, por si mjet për modernizimin e vendit. And all participants, all citizens, stakeholders. Të gjitha palët, ekspertët, shoqëria civile, qytetarët duhet të jenë partner të barabartë të qeverisë dhe të hapur në procesin e reformave, thotë zoti Duleba. Ndërkohë, profesori Bleri Mreka, njohës i rrjedhave ballkanike, thotë se në të gjitha hulumtimet jo vetëm në Maqedoni, por dhe më gjerë, çështje më shqetësuese rezulton të jetë mungesa e pavarësisë së gjyqësorit, korrupsioni i tij dhe mungesa e sundimit të ligjit. Pas 25 vitesh nga përfundimi i luftërave në Ballkan, Ballkani apo rajoni ka nevojë për një tranzicion tjetër tash, nga tranzicioni postkonfliktual në një tranzicion postkorruptiv. Kjo nga se shihet se korrupsioni më nuk është vetëm një kërcënim ekonomik, aq më pak vetëm politik për shtetet, por po bëhet gjithnjë më tepër një kërcënim për sigurinë rajonale dhe evropiane. Çka dua të them? Qeveritë dhe elitat shtetërore të korruptuara i ftojnë qeveritë dhe elitat autoritare jo euroatlantike. Që do thotë, kjo është krijohet një terren, një Eldorado për ato regjime autoritare që kanë suficit të keshit, por kanë deficit të demokracisë për të gjetë Ballkanin si një Eldorado për bizniset e tyre të pista. Edhe ambasadori amerikan në Maqedoni, Jess Bailey, këto ditë nënvizoi nepotizmin në Këshillin Republikan të prokurorëve të Maqedonisë. Ndërkaq Maqedonia, sipas Transparency International, shënon rënje në aspektin e luftës kundër korrupsionit dhe sundimit të ligjit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Hetimet me një bashkëpunim të mundshëm mes njerëzve të fushatës së presidentit Trump dhe Rusisë janë intensifikuar javët e fundit. Ka patur pranime të tjera fajësie dhe janë ngritur pradin ndaj 13 shtetasve rusë për ndërhyrje në zgjedhjet e vitit 2016. Megjithëse rezultati i hetimit mbetet i paqartë, kjo çështje pritet të shtrrohet në një problem të madh për zgjedhjet e këtij viti për në Kongres. Të ndjekim kronikën me këtë temë. Këshilltarja e presidentit Hope Hicks ishte e fundit që dëshmoi përpara një komisioni të Kongresit që po heton lidhur me ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhje. Ajo nuk pranoi të përgjigjet disa pyetjeve duke i zhgënjur demokratët. Ky nuk është privilegj ekzekutiv, ky është refuzim ekzekutiv. Hetimi për ndërhyrjen ruse që drejtohet nga prokurori i posaçëm Robert Mueller është intensifikuar javët e fundit. Të mërkurën ish kryetari i fushatës së Donald Trumpit Paul Manforti u deklarua i pafajshëm për akuza që përfshin dhe pastrimin e parave. Javën e kaluar ish zëvendësi i tij, Rick Gates, pranoi fajësinë se pati gënjur prokurorët dhe tashmë po bashkëpunon me autoritetet. Në një seri postimesh në Twitter, presidenti Trump kritikoi edhe një herë hetimin duke e cilësuar atë gjuhët i shtrigash. Ata kanë hedhur këtë rreth reme mbi administratën. Kjo ka dëmtuar qeverinë tonë. Ky është një mashtrim i demokratëve. Demokrati më i lartë i Komisionit Senatit për zbulimin Mark Warner ka mendim tjetër. Kjo është gjëja më e rëndësishme e gjithë karrierës sime publike. Nxjerrja e së vërtetës është jashtëzakonisht e rëndësishme. Hetimi për ndërhyrjen ruse ka hedhur një re mbi shtëpinë e bardhë, thot analisti Kostas Panagopoulos.
I think it is a significant threat. We don't know what that investigation is going to. Mendoj se është një kërcënim i madh. Nuk e dim se çfarë do dalë nga hetimet, nuk e dim se sa serioze do të jenë këto gjetje për presidentin. Shqetësimet lidhur me hetimin mund të dëmtojnë më tej vlerësimet historikisht të ulta të miratimit për presidentin Trump, ndërsa Kongresi përgatitet për zgjedhjet e këtij viti, thot John Haddock. Nëse republikanët humbasin dhomën e përfaqësuesve apo senatin në vitin 2018, do të ishte një përfundim tragjik për 2 vitet e fundit të mandatit të parë të Trumpit. Por sipas analistit konservator Michael Baron, deri më tani hetimi duket se ka patur pak ndikim tek mbështetësit kryesor të presidentit Trump. The so-called Russia investigation is... I ashtu quajtur hetim ndaj Rusisë ka patur shumë pak ndikim ndaj presidentit Trump dhe administratës së tij, nga sa kundërshtarët e tij do donin të ishte. Administration and their attention than many of his opponents would like it to be. Për momentin, për presidentin si dhe gjithë të tjerët, mbetet e paqartë se kur do të përfundojnë hetimet dhe çfarë mund të dalë prej tyre. Kompania amerikane Dick's Sporting Goods ka vendosur të ndalojë shitjen e armëve të stilit luftarak pas tragjedisë së shkurtit në Parkland të Floridës. Sulmi dhe pasojat e tij bën që kompanitë të tjera amerikane të ndërprisin programet e tyre me anëtarët e shoqatës kombëtare të armëve. Kjo ndodh ndërsa presidenti Donald Trump shprehu dje mbështetje për masat e reja ndaj kontrollit të armëve në një takim dypartijak me ligjvënësit në Washington. Si rezultati i vrasjes së 17 nxënësve në shkollën e mesme në Parkland të Floridas, kompania Dick's Sporting Goods ka vendosur të ndalë shitjen e armëve të stilit luftarak apo çdo lloj arme tjetër për konsumatorët nën moshën 21 vjeçare në dyqanet e saj. E dim se kjo nuk do t'i bëjë të gjithë të lumtur, por kur shohim se çfarë bën fëmijët, prindrit dhe heronjtë e tyre në atë shkollë, pikpamja jo ndryshoi. Nëse fëmijët mund të jenë aq trima sa të organizohen siç kanë bërë deri tani, ne duhet të jemi aq të guximshëm sa që t'i heqim këto armë nga dyqanet tona. Zoti Stek tha se kompania e tij analizoi efektet afatgjata kur e mori këtë vendim. Ne jemi mbështetës të vendosur të amendamentit të dytë. Unë vetë zotroj armë, por bazuar në atë që ka ndodhur me këto armë, kemi vendosur që të mos jemi pjesë e kësaj historie. Autori i sulmit në Parkland, Nicholas Cruz, bleu një armë automatike nga kompania Dick's në nëntor, jo armën që përdori në sulmin e 14 shkurtit. Kompani të tjera kanë ndërprer lidhjet me shoqatën kombëtare të armëve si rezultati i sulmit. Kompania Delta dhe United Airlines, ajo e siguracioneve MetLife dhe kompanitë e makinave me qera Hertz, Enterprise dhe Avis kanë ndërprer programet e tyre me anëtarët e shoqatës kombëtare të armëve. Në një deklarat, kompania Walmart njoftoi se nuk do të shes më armë për konsumatorët nën moshën 21 vjeçare. Në Washington, një takim debatues me ligjvënësit, presidenti Trump shprehu mbështetje për disa mesa të kontrollit të armëve, duke u bërë thirrje edhe vetë anëtarëve të partisë së tij. Unë e mbështes shoqatën kombëtare të armëve, jam admirues i madh i tyre. Ata janë patriotë më dhenj që e duan vendin, por kjo nuk do të thosë se duhet të bijem dakord për çdo gjë. Disa prej jush janë të friksuar nga kjo shoqat. Nuk duhet të ndiheni të tillë. Politikat, si forcimi i kontrolleve të biografisë dhe heqja e armëve nga të sëmurët mendor, janë përmendur shpesh në diskutimet mes ligjvënësve, por deri tani Kongresi nuk ka ndërmarrë veprime legjislative konkrete për kontrollin e armëve. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.